Onesti në fund jeti. Nuk e dha kush me ty. Po, pasi të merr Pilasi. Ose ose në shpirti vllai. Se du me bëj pyetje te Kristi, tani gjë çik Sabi. Po. Po. Kush ka me fitu? Kush do t'i ul dritat? Është shumë herët me fol, mund vjen ai banor edhe më i fortë si Po lëre me të flasë, Po, ta bëj atë pyetjen Po që ka. Por aktualisht i kam 3-4 herë. Se jam nivelet që ulët unë të bëj ato pyetje ose dhe na po. Nuk ka gjë. Ore pse s'më merr në konsideratë? Në konsideratë ti je në datën 23 shkurt si s'të marr në konsideratë? Po ti je në datën 23. Nuk e di çfarë bie, po ti je në 23. Ha. Ditë e mirë 23. Kristi, Kristi. Hajde këtu, hajde ta them një pyetje. Tani. Po. Pse u more me mua një javë, fiks 8 ditë, je marrë me mua. Më ke çu këtu. Jo, mora me mua, më fal. Po. Mos më nise. Po. Ose në po, një sekondë më burrë se ti ishe, s'po nuk po të ishte unë. Fal. U more me mua. Po. Edhe një ditë pas prime-it të sotëm, të nesërm, të nesërm dhe pas atij që iku, Po. më le mua vlla, nuk u more me mua, fillove të u more me ca persona tjerë. Sepse, Ma më mund të tregosh një çik? sepse Po. unë kam qenë i vërtet. Unë t'i kam rënë gjëra ty atëherë kur ka ndodhur situata. Bam, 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 t'i kam rënë gjëra në sy kur ka ndodhur. Po që i vërtet ke Kurse qenë këta ti, Moizi. filluan të merren me ty pas prime-it, që e panë që ti Unë kam rënë cak i u vërtet. godite dhe fillonin të bënin mua. Dhe tani kur unë jam unë dhe të gjithë fillojnë të bëjnë mua, atëherë unë duhet të jem dikur tjetër që pastaj të vijnë prapë, të kenë si ça të merren pas një prime tjetër. Ti i bën